Questa è una squadra dove c'era il numero uno al mondo. Questo è il numero uno al mondo, questo è Ronaldo. Senza dimenticare Zamorano. Parruare da Zamorano, questo è il mio proletario, ma non vedi, c'è un sul Mues, ministerina futboli. Questo è Gia Bergomi. C'era Paolo Sosa, Winter. Paolo Sosa, Winter. Simeone. Simeone, El Cholo. Tutti grandissimi giocatori. Questa era una squadra che giocava solo per un giocatore. Perché questa è una squadra che luanta vettem per un futbolista. Giocava solo per un giocatore. Luanta vettem per un futbolista e ta vendoste në kushte të duara per bërë diferencën. Dhe ky lojtar ishte Ronaldo fenomeni. Dhe ishte një djalosh 20 vjeçar. Era un ragazzo molto disponibile. Gjithmonë i gatshëm për të ndihmuar bene dai compagni. Të cilën e donin gjithë shumë. E noi facevamo tutto per bënim gjithçka arrivare la palla per fare la differenza. Për të bërë që topi të shkonte tek ai dhe për të bërë diferencën pikërisht Ronaldo. Dhe besoj se kjo është diçka e rëndësishme për një kampion të madh. Una squadra vincente, quella che ha una squadra fituese është ajo që nuk ka xhelozi mes shokëve të skuadrës. Le caratteristiche principali del giocatore più forte. Por që vendos në pa cilësitë e lojtarit më të madh. Dy pyetje të shpejta, pastaj do ta nakatosim muhabetin. E para, për Morieron, Interi më i madh gjithë kohërave kush është? Nga Herrera, ju, Mourinho, sipas teje? No, vabbè. Allora, l'Inter Dhe që kemi sot Interi. Herrera era un Inter fantastico. Ajo i Herrerës ka qenë Inter fantastic. Stiamo parlando comunque di periodi molto diversi. Por po flasim për periuda shumë ndryshme. Noi siamo andati all'Inter, Moratti. Kur ne shkuam tek Interi, Moratti kishte 2 vjet që kishte bler klubin, ishte në fazën ndërtimi. Inter ha vinto solo una Coppa UEFA. Ky Inter fitoi vetëm një Kupë UEFA, mund të kishin fituar kampionatin. Per vari motivi bianconeri non lo Per disa arsye bardhëzi, më thoi sa nuk arriti të fitojë. Me Shqipëri di këto, i di vetë Shqipëri këto. Nel calcio non è mai Nel calcio non è mai facile vincere. Në futboll nuk është asnjëherë lehtë fitosh. Per cui l'importante è vincere. Për këtë është e rëndësishme të fitosh gjithmonë diçka dhe të bësh tifozët që të dashurohen me ty, sepse gjëja më e rëndësishme duhet kuptojnë është se lojtarët paktën atë periudhë. La cosa bella era far divertire. Gjëja e bukur ishte të dëfrenim njerëzit. Innamorare la gente. Dhe t'i bënim të dashuroheshin me atë ekip. Dhe pas 25 vjetësh, ky ekip që ka fituar vetëm një kupë UEFA, kujtohet si një prej Intereve, një prej Intereve më të bukur. Ta shohim edhe golin e Morieros në këtë finale me Lazio, të vetmes në Kupë UEFA që kanë. Ju është fal, golin e Ronaldos, po ka një rol të madh Moriero kjo ky gol. Ta shohim sepse kthemi çik histori interese sot në këto minuta të para të procesit. Moriero pason dhe ky është gol i famshëm, besoj mbani më të gjithë interistët, po jo vetëm në finale me Lazio. Edhe Bogu e mban mend. Moriero dhe Questo gol c'ha una storia, Gol ka një histori. Perché io ho fatto tutte le partite in Coppa UEFA. Un kam luajtur gjithë ndeshjet në Kupën UEFA. Po bëra 4 gola në Kupën UEFA dhe në finale Mister Simoni që për fat keq u nda nga jeta pa kohë më parë. Një jashtëzakonshëm nuk më lejoi që të luaj në finale. Do nuk arrija ta kuptoja pse nuk po luaj në finale. Më pas pas formacionin dhe ishte Zamorano, ishte Ronaldo, ishte Djokaev dhe aty e kuptova pse nuk luaj. Quando mancavano un po' di minuti. Dhe kur kishte pak minuta nga përfundimi. Ronaldo non faceva gol. Dhe Ronaldo nuk do të çnonte. I thash misterit, mister nëse nuk më fut, Ronaldo nuk shënon dhe misterin futin lojë, dhash pasimin për Ronaldo dhe Ronaldo shënoi. E kthejmë situatën në gjithë studion. Pyetja e fundit fare për Moriero dhe kjo është me spiec. Kampionati italian. Ça vendi është në Europë sot? Anglezi i parë, themi anglezët parët? No, allora io credo che a prescindere dal fatto Un besoj se për te një renditje. Io credo che il calcio italiano besoj se futbolli italian në këtë moment është në fazë ringritje.